10 fermerë të ardhur nga fshatrat e Fierit, Gjirokastrës dhe Vlorës dynden çdo ditë në dyert të agjencisë rajonale të ekstensionit buqësor me qendër në Lushnjë. Sot, ata hapën me forcë derën e agjencisë duke akuzuar për korrupsion. Të indinjuar, fermerët shprehen se kanë aplikuar për naftë, janë shpallur fitues, por kartat e naftës ende nuk i kanë marrë. Kjo situatë është krijuar për shkak të kërkesave të shumta të fermerëve për tërheqjen e kartave të naftës dhe mungesës së sporteleve. Janë vetëm 3 punonjës për 10 fermer që kanë probleme me dokumentacionin dhe detyrohen të kthehen disa herë në zyrat e buqësisë. Sa herë ka ardhur? 3 herë kam ardhur. Dhe s'kam marrë përgjigje. Po. E kam. Të kanë marrë në telefon? Jo. Prandaj erdha ve pyetje prap. Do vi edhe këtë herë dhe zhvime. Gradisht e Lushnjës. Lini gjitha punët? Po, lopët ati i kam lënë. Qërë më jes, jo lopët po dhe të gjitha biro. I lem të gjitha ne që vimë vetëm që të marim atë pik nafte që të plugojmë. Sot më njëftuam për të marë naftën, do e marë, do e marë, nuk e di. Ha, kaqë. Mirë. Të kam marë telefon që ke ardhur? Po. Tu nuk respektohet rada fare. Hynë jeni me 5 veta, 6 veta. Një punojnës. Po një 2 orë, po, që më jesin orë, para orë shtetë, më gjithë. I arreth 20.000 fermerë të qarqeve Fierë, Gjirokastër dhe Vlorë, që kanë aplikuar 2 muaj më parë për naftë falas, por deri më tani janë shpërndar vetëm 6.580 karta me mirat të tjerë vinë të presin ndaj krijon radhë e tensionet të vazhdueshme.